LDK-ja ka të qartë pozicionin e vetë politik, ka shi lëvizës vetëvendosje. Nuk duam, nuk kemi dhe nuk punojmë për një bashkëpunim me ta. Ruajtja e votës së brendshme, ruajtja e votës ndërpartijake është gjëja më e shenjtë. Që nuk kemi pas asnjë takim me asnjë prej partive politike në Kosovë, sidomos nuk kemi pasur takim me partinë në pushtet. LDK-ja ka të qartë pozicionin e vetë politik, ka shi lëvizës vetëvendosje. Nuk duam, nuk kemi dhe nuk punojmë për një bashkëpunim me ta. Pra ky është pozicioni i qartë i LDK-s paraelektoral dhe si i tillë mbetet edhe sot dhe si të tillë e kam respektuar për këto 30 ditë dhe do ta respektojmë në ditët në vijim. Po ashtu, qëndrimi elektoral e paraelektoral ka qenë se LDK-ja nuk do të jetë pjesë e asnjë qeverie pa pozitën e kryeministrit. Ky vazhdon të jetë qëndrimi ynë tani. Dhe po ashtu kemi thënë se LDK nuk synon dhe nuk do të punojë për një qeveri afatshkurt. Pra pas zgjidhjen e çështjes bazike të presidentit që përcakton dhe zgjedhjet e tashme nacionale të Kosovës, LDK-ja nuk beson se do të ketë stabilitet qeveritar dhe për qeveria pa shkurtra nuk është e interesuar fare. Nuk do të përsërisim pra gabimin paraprak të futjes në qeveri për afate të shkurtra. Kemi diskutuar dhe kemi thënë se çdo kandidat duhet të adresojë vërejtjet dhe pikpamjet e tyre në institucionet përkatëse. Për çdo gjë, qoftë për çështje procedurale të KQZ-s, qoftë për çështje të hetuesisë. Mbështesim secilin e temë të institucioneve të Republikës Kosovës. Ruajtja e votës së brendshme, ruajtja e votës ndërpartijake është gjëja më e shenjtë. Nuk mund të pretendojmë rënim të procesit zgjedhor vetëm se është rrit LDK-ja. Nuk mund të pretendojmë zhvlerësim të votave të Mërgatës për një kandidat të Mërgatës vetëm se partia në pushtet si ka marrë 51 mandate siç ka pretenduar.